kompani ju këtu? Shpo mu dënim e flajti qetë, kur jemi në krizë klimatika? Qka ka të bëjt dash kjo me mu? A keni përjetuar së fundi valzëtsis apo vërshime? Ndryshime klimatike vetë se po ju ndikojnë. Fikni dritat e pa nevojshme. Kushtani ujë. Ujë e pëshëm të paksohet për shkak ndryshimeve klimatike. Sa më shumë që shpenzoni për të lartë trotuarin, aq më pak ujë të pishëm. Në vend se të vozitni pikët të deri aty, shfrytëzoni autobusin ose këmbët. Karburanti i makinës lirën gaza toksike dhe dioksid karboni. Dëmton ambientin dhe nxit ndryshimet klimatike. Ambienti ndikon të gjithë, dhe të gjithë ndikojmë në ambient. Me mbështetjen e Bashkimit Evropian në Kosovë, dhe të punojmë për të zbehur ndikimin e ndryshimeve klimatike. Për ambient të mirë! E prind, a i din gjeni këtu?